Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahun e madhuar e falenderojmë vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, jemi duke shpalosur stacionin nga jeta e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Këto stacione që shërbejnë si një udhërrëfim për neve në këtë dunja dhe gjithashtu për rrugtimin tonë të më të tjershëm deri në takim me Zotin xhela xhelaluhu. Kemi thënë se figura e pejgamberit alayhi salatu wasalam për neve është një figurë e rëndësishme dhe mësimit e tij për neve janë të domosdoshme. Muhamedi alayhi salatu wasalam jeton mes në njerëzve, e pan si ka jetuar, e pan si është sjell, e pan tërë atë që realisht përbën një shembull të kompletuar për njerëzit deri në ditën e gjykimit. Prandaj ne duhet të shërbejmë me këto mësime. Jo vetëm që na duhen, jo vetëm që nuk ka të ngjashme, po edhe për faktin se kena më pyet për këtë përfitim nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sa ke përfituar nga jeta e tij, sa ke mësuar, sa ke ditë nga jeta e tij. Është pjesë e provimit për Allahu xhallahu ala edhe në varr, edhe ditën e gjykimit. Prandaj ne kemi nevojë për të mësime nga shumë aspekte, sikur që kemi sqaruar edhe në takimin e parë. Jemi në fillim dhe kemi përmendur se pejgamberi alayhi salatu wasallam para se më marr shpallja ka pas disa përgatitje para shpalljes. Pastaj më bëhet fjalë për shpalljen, kemi folur në takimin e kaluar çka është shpallja, çka është kjo Allah më shpall dikujt. Kemi thënë se është kujdesi i Allahut për njerëzit që të udhëzohen me mësimet e Allahut xhallahu ala, që ata të kuptojnë shumë gjëra që nuk kanë mundësi me i kuptuar ndryshe përveç se përmes shpalljes. Shumë mësime që na i jep shpallja nuk mund të kuptojnë ndryshe përveç se përmes tiburimit. E pamundshme është. Nëse Allahu flet për gjëra që nuk i shohim, nuk i dimë, për të kaluarën, për të ardhmen, për veten tonë, për brendin tonë, mbi gjitha flet Allahu për veten e tij. E gjitha këto informata nuk është e mundshme t'i marrim as t'i mësojmë askund tjetër përveç se përmes shpalljes. Pra shpallja është e rëndësishme. Dhe sot do të flasim si filloi shpallja. Përgatitja treguam si ishte, çka është shpallja dhe si i erdhi pejgamberit alayhi salatu wasallam shpallja. Të nderuar, shpallja që i ka ardhur pejgamberit alayhi salatu wasallam nuk është e veçantë për të. Është një traditë e kahmosshme që nga fillimi i njerëzimit, Allahu i shpalli Nuhit alayhi salam, Allahu i shpalli pejgamberë të tjerë, sikurse Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, Shuaib alayhi salam, Hudi alayhi salam, e shumë pejgamber që ishin në tokë, Allahu të gjithë u shpalli mësime. Ndërsa e përmbylli këtë mision të shpalljes, i dha fund me vullin e pejgamberve me shpallën që azbiti Muhammedit alayhi salatu wasalam. Andaj, kjo shpallje është e fundit dhe si e tillë është e kompletuar dhe i përmbush të gjitha kërkesat e njerëzve deri në ditën e gjykimit. Pavarësisht në çfarë situata apo kohra ata kalojnë, pavarësisht çfarë zhvillimi, çfarë arritje mund të arrijnë njerëzit, megjithatë shpalla i plotson kërkesat dhe u jap përgjigje të duhura në atë që njerëzve u duhet. Për shkak se është e fundit, e Allahu e din më së miri se çka i duhet njeriu. Kemi përmendur se pejgamberi alayhi sallam ishte në shpellë, i vetmuar, i izoluar, duke medituar për gjendjen e popullit të tij, i pakënaqur me atë gjendje, i pakënaqur me mënyrën se si jetonte populli i tij, për shkak se kishte shumë padrejti, kishte shturje morale, kishte probleme shumë të shoqërore, e që pejgamberi alayhi salam mërzitej për to, si me i rregullu, si me udhëzu popullin e tij. Nuk kishte mësime, nuk kishte udhëzim, por izolohej vetëm sa për të medituar dhe për të shikuar nga lartësia pak gjendjen e popullit të tij. Në këtë gjendje, në këtë mënyrë, Allahu ja dërgoi melekun Xhibril.
Meleku Gjibril është melek i autorizuar për shpallje. Allahu xhallahu ka melekë shumë, nuk e din numrin e tyre askush pas Allahut xhalla xhelaluhu. Melekët janë krijesa nga drita. I ka krijuar Allahu xhallahu ala për të adhuruar Allahun dhe për të shërbyer atij. Ato nuk i duan Allahu xhallahu ala fare. Mirpo ai ka krijuar për të treguar madhështinë dhe fuqinë e tij xhalla xhelaluhu. Andaj meleku i autorizuar për shpallje është meleku Gjibril. Melekët e tjerë kanë tjera detyra. Ka melek që është i autorizuar për me marrë shpirt në njerëzve, meleku i vdekjes. Ka melek që është i autorizuar për me shpërnda furnizim mes njerëzve, Mikaili. Ai u andon njerëzve atë që Allahu ka caktuar nga furnizimi. Dhe meleku Gjibril i autorizuar për zbritin e shpalljes tek njerëzit e përzgjedhur nga Allahu xhalla xhelaluhu. Prandaj Allahu xhallahu ala ka përzgjedhur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të jetë pejgamberi i fundit dhe këtij i erdhi Gjibrili. I erdhi Gjibrili të ndëruar vëllezër në shpellë. Pejgamberi nuk dinte fare për këtë çështje, nuk dinte kush është Gjibrili, nuk kishte njohuri. I vetmuar duke medituar për një herë ndiu një shtrëngim të madh që nuk mund të lëvizte nga ky shtrëngim. Dhe një zë që i thashte Iqra, lexo. I tronditur nga kjo që po i ndodh, i pa aft me lëviz, nga se ishte i shtrënguar, tha, unë nuk di me lexu. Nuk di me lexu, nga se pejgamberi nuk din të shkrim lexim. Ai e lëshoi një herë, pastaj prapë shtrëngoi. Fuqishëm i tha Iqra, lexo. Pejgamberi më tha, unë nuk di me lexu. Elshaj prapë shtrëngoi herën e tretë dhe i lexoi 5 ajete para të kapitulit Al-Alaq. Ky është i fillimi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqa al-insana min 'alaq. Lexo në emër të Zotit që ka krijuar, i cili e krijoi njeriu nga një gjak i ngjizur. Iqra wa rabbuka al-akram. Lexo në emër të Zotit bujar. Allama al-insana ma lam ya'lam, i cili e ka mësuar gjithmonë njeriu atë që njeriu nuk e ka ditë. Kështu filloi shpalla të ndërlozur dhe Gjibrili e shoi pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe u largua. Pejgamberi sa doli nga shpella me pa çka ishte kjo, kur pa në horizont një krijesë të madhe që kishte mbushur horizontin, por në aq e madhe saqë nuk shihte për te tij pejgamberi alayhi salatu wasalam, e kishte mbush komplet hapsiren. Melek i madh kishte 600 palë krah. Madhështia Allahu te barekuhu teala. Shpallja është mision i madh. Jo gjithkush mund me sjell, jo gjithkush mund me e bardh. Prandaj Allahu përzgjedh për këtë krijesa që mund ta bardhin dhe mund ta jetësojnë si duhet në jetën e tyre. Pas saj pejgamberi sa i tronditur në ethe, i friksuar, çka po ndodh, çka ishte kjo, u kthye tek shtëpia e tij, te gruaja e tij Khadija radhiyallahu anha, e kjo pastaj është stacioni tjetër që do të flasim për të. Sot do të dalim në kohë që kemi të vazhdojmë në këtë stacion, stacioni i fillimit. Të ndëruar, fillimisht shpallja filloi me shtrëngim. A ka mund të jetë ndryshe? Ka mund të jetë për shembull ma but, ka mund të jetë për shembull ma qetë, pse me shtrëngim? Për të regu seriozitet, për të regu se për këtë udhëzim duhet më shtrëngu mirë. Kjo fe nuk ka fe lojës e hajgareve, apo, po janisje, për lojë, po bojoja, lidhe mirë, shtrëngohu mirë, nga se do të kesh probleme me sprovat saktuara në këtë dunja, ti jesh i gatshëm ti ballafaqosh si duhet me udhëzimin e Allahut te barekuhu teala. Pra i shtrëngimi tregon seriozitetin, tregon përmbledhjen, tregon fuqinë, tregon peshën dhe barrën e kësaj shpallje që po i shpallet pejgamberit alayhi salatu wasallam. Gjithashtu të ndërvozër, shtrëngimi gjithashtu ka kuptimin e të afërsisë. Kur ti e don dikon, e shtrëngon shumë. Apo, dikon që e ki më të lartë e përqafon, po si përfasisht veç pak. Dikon që nuk e nje,
si pilar ka po. Dhe afërsia tregon shtrëngimin, për treguar se ti je i afërt me neve. Apo dhe se këtë fe duhet fort me dashur për me shtrëngu shumë. Nuk kena më dashur se udhëzimi i Allahut xhallahu ala. Andaj shtrëngimi ka kuptimet e vet, nuk është i rastësishëm. Nuk ishte mundim për pejgamberin alayhis salatu wasallam, por ishte seriozitet, ishte dashni, ishte respekt, ishte afërsi e ato që i përmenda. Prandaj nuk ka rast pse kanë shtrëngu. Allahu s'ka dashur me mundu dërgumin e tij nga s'është i dashmi vet. Mirë, po ka dashur me çu mesazh që nga fillimi se për çka bëhet fjalë. Prandaj çdo detaj i shpalljes i ka mësimet e veta, i ka mesazhet e veta. Nuk është i rastësishëm kur gjë. Gjithçka është me urtësi, gjithçka është me dije, gjithçka është me veprime të duhura, të matura, të urta, nga se vijnë nga i gjithdijshmi dhe i urti, Allahu xhalla xhelaluhu. Filloj me fjalën Iqra. Çka nuk kupton Iqra të ndërlozë? Filloj me fjalën lexo. Çfarë kuptimi ka me fillu shpallja me fjalën lexo? Mas pari të vëllezër, pejgamberi alsam nuk dinte me lexu. Prandaj njëri që s'din me lexu, me thon lexo, ka kuptim? S'ka kuptim. Në aspektin e jashtëm, na që kështu menojmë. Mirë, populli që me ta filloi shpallja, Islami ka për këtë popujt, për gjitha kohrat, për gjitha vendet. Mirë, po filloi me një vend, diku në dashur me anis. Me një vend filloi me një popull. Filloi me arabët, me kurajshët e Mekës. Ata a kishin problemin kryesor, analfabetizmin, apo kishin tjera probleme ata? Pse filloi me lexo? Për shumë arsye. Për shumë arsye të ndryshme. Një nga ato arsye është që mund t'i përmbledhem se kjo don shumë shpjegim, është e thellë, është shumë e gjerë. Mirë, po për të dhënë disa shpjegime është nga se Allahu xhallahu ala duke nisur shpalljen me fjalën lexo na tregon qartas karakterin, përmbajtjen e kësaj shpallje. Kjo shpallje që po të shpallet ty o Muhammed alayhis salam nuk është hamendsi, nuk janë thashë thëme, nuk janë përvoja njerëzore, nuk janë muhabete odash e muhabete nejash, por është dije. Është dituri që vjen nga i gjithdijshmi, nga krijuesi, nga Allahu xhallahu ala. Prandaj ka filluar me lexo. Dhe gjithashtu për të treguar se kjo fe është fe e leximit, është fe e mësimit, nuk është fe e bestytnive, nuk është fe e thashëthëmeve, nuk është fe e zakoneve të trashëguara, por është fe e dijes, fe e argumentit, fe e fakteve. Po jo fe e prallave. Psa ka fe të prallave? Ka fe që ndërtohet në pralla. Ka thonë, u konë, kanë shku. As nuk i dihet baza, as burimi, as nuk i dihet gjeneza, nuk i dihet kurgjë, veç ka thonë dikush. Jo të na dihet kush ka thonë, dihet pse ka thonë, dihet çka ka thonë. Prandaj Iqra, lexo. Gjithashtu të ndërozër, nga arsye pse ka filluar me lexo është se jo është lexim formal i shkronjave në letër, por tash këna me të hap një udhëzim që me të ki me mësu me lexu jetën, me lexu realitetin, me lexu aktualitetin, me lexu të kaluarën, me lexu ngjarjet, me analizu si duhet. Kena me të dhonë një udhëzim të caktuar, një alfabet, po thëmë kushtimisht, që me të mësosh me lezu sene që shduhet. Për shembull të ndërvëzën. Nëse një njëri gëzon begatit shumëta, dhe në ato begatit që ai i përdor dhe i shfrytëzon, nuk e shes Zotin xhallahu ala, nuk e lexon atë begati, se është nga Allahu xhallahu ala, kjo është analfabet, edhe pse ndoshta din libra me lezu. Nga se analfabetizmi nuk ka veç mungesa e dijes për me lezu, po ka shkollë. Sot për shembull të vëllezër, nuk matet analfabetizmi veç me pa dije në shkrim e lexim. Jo, kjo mati ka qenë. Tash dikush që nuk din gjërat elementare të disa pajisjeve, për shembull, nuk di me përdor telefonin në këtë kohë. Nuk i din disa
gjëra elementare të kësaj teknologjie. Edhe kjo është analfabetizëm i kohës tonë. Që ka qenë një kohë analfabetizmi i përkthyer dhe i manifestuar në mungesë të dijes me shkruar dhe me lexu. Pra nuk ka gjithmonë dija me ditë me lexu, po mi kuptu gjëra që duhet. Andaj Allahu xhallahu ala zbriti udhëzimin që me të me ditë me lexu jetën kush jena ana. Për shembull njëri jeton tani jetën me dekada 70-80 vjet jeton. Do shta kryen në shkollat shumëta, ka grada akademike. Mirë po asë një herë, një jetën e ti, me krejt dijen që e ka, nuk ka ditë me lexu, kënë e ka zëtë. Nuk ka ditë me lexu, pse ka ardhur në dunja. Kjo është analfabetizëm në raport me qëllimin e krijimit. Nuk di me lexu qëllimin, nuk di me kuptu qëllimin, nuk di me kuptu begatit, nuk di me kuptu sprovat. Pse Allahu të sprovon? Pse Allahu nuk të jap këtë? Pse nuk të jap? Pse Allahu xhalla xhelalu për shembull ta dërgon smundjen? A është veç ashtu ta? Ka arsye të caktuara. Aftësia për me lexu mesazhet hyjnore është dija e kërkuar. Prandaj Allahu xhallahu ala tha lexo, do të thonë mësoj me lexu mesazhet që të vinë në jetën tonë nga Zoti te barekuhu teala. Edhe begatia është mesazh, edhe sprova është mesazh, edhe jeta është mesazh, edhe gjithçka që të thonë janë mesazhe të caktuara që duhesh më mësu me lexu. Në paramendë me tonë mesazh nga një dashur në telefon, nuk din me e qel mesazhin, nuk din me e qel. A nuk është kjo analfabetizëm? Nuk din me lexu. Andaj Allahu çon mesazhe, dërgon mesazh caktuar që të kuptojmë, që të kthehemi ka Allahu xhalla xhelalu, që Allahun të adhurojmë, që ta përmirësojmë veten tonë, që ta orientojmë veten ka qëllimi i krijimit e shumë të tjera. Prandaj të ndërvozë vëllazër, lexo është për te leximit literal, për te leximit të rreshtave, për te leximit të shkronjave, është me lexu veten, me njoh veten, kush jeti realisht, pse në këtë dunjë, ka kimë shku për te vdekjes. Lexim, duhet me lexu për këtë. E këtë lexim e gjen vetëm në shpallje. Këtë lexim e gjen vetëm në Kur'an, te udhëzimet që Allah ja shpalli Muhamedit alayhi salatu wasalam. Prandaj tha lexo. Dhe gjithashtu të ndërvozë nga kuptimet që me te filloi shpalla me ikra është, nuk është veç lexo. Po çka lexo? Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit. Do të thonë kërko dije, ngritu, pa ecë me informata, me njohuri, ngritu me emrin e Zotit i cili krijoi. Krejt ajo çka njerëzit sot në të kaluarën, në të ardhmen kanë zbuluar, kanë me zbuluar, e tërë shkenca e së kaluarës, e sotshmës, e tërë shkenca e të ardhmës, realisht bën pjesë në atë që Allahu ka krijuar. Njeriu ka krijuar diçka? Jo, njeriu përfiton nga krijimtaria e Allahut azza wa jall. Është vërtet? E vërtet është. Të ndërua vëllezër, shikoni, krejt zbulimet që janë bërë. Ku janë bërë? Në tokë. Kush e ka kriju tokën? Natyrën. Ligjet që i kanë zbuluar natyrë. Kush i ka bërë ato ligje? Njeriu. Njeriu ka zbuluar ligjin e gravitetit. Njeriu ka zbuluar ligjet e caktuara. Apo i ka zbuluar, po nuk i ka kriju, nuk ka vendosur këto ligje. Ai i nështrohet këtyre ligjeve. I nështrohet. Nuk ka çare, patjetër i nështrohet. Prandaj Allahu na mëson të ndërlozur që të lexojmë, të shkollohemi, të arsimohemi, të përparojmë dhe ky përparim të jetë gjithmonë një hap dhe të Allahu xhallahu ala. Është absurde, është e pakuptimt të ndërlozur që njeriu sa më shumë dihet ketë, më jo besimtar të jetë. Është e pakuptimt kjo, nga se dituria e shëndosh e kuptuar drejt dhe studiuar si duhet qenë tek Allahu xhallahu ala. Patjetër. Prandaj shiko sot për shembull në jetën e përditshme në botë. Ka lëvizje nga feja në fe. Njerëzit feja është e lirë. Për dunja është e lirë. Njëri mund me besu, mos me besu, e ka dhënë Allah këtë mundësi. Mirë po, cila është feja që përqafuat mas shumë të në botë? Islamin. Këmë statistika, larg, pa krahasueshëm me këtë tjertë, pa krahasueshëm. Madje në vendet më të zhvilluara të botës, ku shkenca lulëzon dhe ecë dhe respektohet shkencëtari, apo në vende ku ekonomia lulëzon, në çato vende, domethënë konvertimet, kthimet në Islam
janë marramense, me shifra dhe me numra, me shumë shifror, jo 2 e 3 shifror, jo 1 shifror, 1 shifror, 2 shifror, jo, janë shumë shifror. Mirë, kur e shikon strukturën e këtyne që po kthehen, kush janë këta njerëz që po kthehen? Ditë për ditë shë profesor, për shembull, shë studius, shë intelektual që kthehen. Çka gjën ata në Islam që e lojnë fenë e tyne? Pa asnjë dhunë, kush është në mezar me musliman në vendet e Perëndimit? Përkundrazi. Ata mund të kenë probleme nëse konvertohen nga familja, nga rrethi, në punë. Megjithatë e paguajnë koston e kthimit në fe. Pse? Pse e paguajnë këtë koston? Për shkak se dija që e kanë kthy ka duhet. Po se e orienton ka duhet të qilësyt qënë të Allahu xhallahu ala. Me studiu njerin e mos me besu në Allahun është absurd. Se kupton këtë njeri. Me studiu qelizën, qëfar përbërje ka, qëfar dukje ka, e me thonë rasisht është me të vërtet absurde. Prandaj njerëzit nuk dojnë më me i unështru presonive tilla që, për shembull, me mbyll syt ka shi realitetet me thonë që rasisht të ketë. Qysh më rasisht? Nuk ka rasisht, Allah, nuk ka rasisht. Prandaj du me përmbyll me një rast. Disa njerëz ateist nuk kanë besu në Zot fare, kanë kërku debat me imamin e njohur, dietarën e famshëm Ebu Hanifa rahimahullah. Kanë kërku me dalë, ti e hoxha i këtij veni, okej, hajde na bënd se ka Zot. Nga sa ata këtë ndërtojnë qka, e këtë që ekziston e këtë dilë dhe këtë qilë, rasisht. Njëri rasisht. Edhe a i thot, okej, do të dalë në debat njëve. Ata e caktojnë kohën e caktuar kur me dalë, edhe vënohet imami shumë vënohet. Ata pret, dikur fillojnë me dyshu se duket ka pas frikë, edhe në ka ardhë, e s'ka qenë pun frike, ka qenë pun mësimi. Dikur ka ardhë. I thënë, ku erdhe, ku vënohet, ti si musliman, do shme konë i disiplinume, më ardhë në kohë. Thotë, që kam ka ndodhë, është që ka e mahnetshme, po du me ju kalëzu se që ajo është arsye vonesës. Pse që ka ndodhë? Thotë, isha, sa i ka qenë në Bagdad, ka qenë Kufe, në Irak, edhe lumi i ka da, lumi madhë, lumi Tigër, lumi Eufrat, lumi të mlaj. Thotë, isha në atë pjesën tjetër të lumit. Thotë, edhe nuk isha me qka me e kalu lumin. Thotë, për një herë, erdhën do drasa, u vendosën në ujë. Tani për një herë, u vendosën disa kabina mrena, për një herë kjo, dhe për një herë u bon një anije. Qështë u bon një anije? Qashtu, rasisht vike, një dru vike, unë gjithke me këta. Vike rasisht me këtë dru. Vike një lanë për atjet, u kapke me këtë. Rasisht, kur kush pa i prek, me që u kapshin me zveti, diri u bo anija edhe erda. Ima, mos baj gare me neve, mos luj. Dhe mos luj me neve që është vjen lona për atje, e lona për këtë, bëhet bashkë e bëhet anija. Nuk bëhet kjo kështoptër. Thot, ju s'po besoni që një anije bëhet rasisht, e do një me besu për me që një kosmos bëhet rasisht? Që është një kosmos bëhet rasisht? Që është një nësën bëhet rasisht? Që është rasisht bëheta? Rasisht e ki kokën, rasisht e ki gjitha ato qëriza, nerva, gjitha këto, rasisht krejta, pas të qëllim, ka kryuës, i cili meriton adhurimin, i cili meriton nështrimin, gjellë gjellalu. Andaj ka arfjari, ikre, lexoj argumentet, lexoj faktet, lexoj ato që Allahu xhallahu ka shpërndan kosmos natyrë në veten tonë, që ta njohësh Allahun te barekuhu teala. Andaj feja nuk ka fe e fjalëve, apo fe e pa kuptimeve. S'ka kuptim, jo, fe e argumentit, fe e shkencës, fe e dijes, fe e fakteve. Ki argument flet, s'ka argument s'pranohet. Sikur se Allahu tha në Kur'an, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sjellni argumente nëse keni për një me. Veç argument, thashë thëmë, bestytni, fjallë të kota, pralla, të nas pranohen. Nëna fe dijes, nëna fe argumentit. Andaj të ndërru vëzër, për këtë arsye njerë lakmojnë Islam. Nëse lakmojnë dije, lakmojnë të vërtet. Ndërsa ata që lakmojnë në epshe, në kojtë, apo, që duhen me epshtjel me një fe të caktuar, është për mityne. Po kjo demaskohet dikur. Ama ai që do në fe për një me,
ai që do udhëzim për një me, ai që do udhëzim ka Allah për një me, seriozisht me argumente, pa kundërthënie, pa kundërshtime, pa ngarkesa mbi atë që ka mundësi njeriu me e bajt. Ai që këtë e dën e përzgjedh symbyllazi që thonë njerëzit Islamin, pa asnjë hamendje, pa asnjë hezitim. Dhe dëshmia më e madhe për këtë është realisht praktika e sotshme e njerëzve. Kthime marrëmendse të njerëzve në fenë Allahut Azza wa Jall. Prandaj, nëse njerëzit me traditë e me tërshme e me të kaluame komplet jo islame i hapin syt kash argumenteve dhe bindën e bon musliman, e na që e kemi realisht pranë veti, në shtëpia tona, të dëgjuar, e të mësuar ku të që cilëmi, si duhet jemi ne, pra të mësojmë fenë Allahut Azza wa Jall. Kjo është stacion me rëndësi, stacioni i rëndësishëm i orientimit ka kuptimi i drejtë i fesë Allahu xhallahu ora, prandaj filloj me ikra, filloj me lexo dhe ngritu, lexo dhe përpara, lexo dhe lidhë me Allahun xhallahu ala, lexo dhe besa. Kjo është mesazhi i fillimit të shpalljes me lexo. Allahu xhallahu ala na udhëzoft, na mësoft, na bëf shembull të mirë të dijes, të besimit, të praktikës, të zhvillimit, të ngritjes në gjitha fushat e jetës në emër të Zotit, duke ndjekur gjurmët dhe mësimet e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Kaq për këtë pjesë Zoti ju ruaj ju shpëbleft. Sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman katira.